Qeveria u bëri thiri në dhe komunave që urgentisht të veprojnë si pas kompetencave të tyre dhe të sigurojnë ngroje për banorët i shkupit, sidomos ata shkup veri që në mes të dimrit në betën pa ngroje. Nga komunë që i rritë arsuetohen se pagesa nuk është të bërë për shkak festave dhe se të hënën dhe të paguat një pjesë e borgjit ndaj i grohtoreve shkup Për shkak festave nuk është bërë pagesa dhe nga jave ardhshme një piesë e borgje do të, të paguet. Me gjitha të duhet të theksojmë se dhe nëse paguet i gjithë borgje, mjafton vetëm për disa dit të ketë ngrohje për shkak se ndërmarja ka problem me rritjen e qmimit të gazit. Pra, komuna e qajirit nuk është shkaku kryesor se përse nuk ka ngrohje. Nga ngrohtoria shkup veri tha në njës të një, është e nevojshme që të përfshien edhe institucionet kompetente dhe të sigurohet në financiare, me qëllim që ngrohtoria shkup të vazhdoj të pënoj. Rritja e shpenzimëve për furnizim të gazit naturor prej 270% dhe vendimi miratuar për rritjen e qmime të energjisë së furnizuar të ngrohjes për vetëm 14% bërri që Shqoqëri Aksionare Shkupveri të balafaqot me humbje serioze financiare gjatë punës së saj. Êshtë e nevojshme që të përfshien edhe institucionet kompetente dhe të sigurohet në financiare me qëllim që ngrohtoria Shkupveri të vazhdoj të punoj dhe në këtë mënyr edhe shfridzuesit të mund të kenë ngrohje nga qeveria nuk e përjashtojnë mundësim për ndim plëtsuose, por ndërprerin e ngrojës në mes të dimrit e quajnë të papranueshme, duke i thirur kompanit kompetente dhe autoritetit lokale urgentishtëve projnë si pas kompetencave të tyre dhe të sigurojnë ngrojë. Qeveria unë dihmon qytetarëve, komunave dhe qytetit të shkupit, por kur janë në pyetje obligimet financiare nda i dhenëzve të shërbimove publike, fillimisht thiren organet kompetente lokale. Gjatjava se ardhshme dhe të shqyrtojnë mundësi për ndim plotësuese, por ndërprerja një palesh e obligimove të dakorduara dhe ndërprerja e ngrojjes në dëm të qytetarëve dhe amvisërive në kushtet të dimrit nuk mund të arsuetot as të pranohet. Për ndryshe banorët e shkupit kryesisht nga lagja shkupveri dhe fushtopan diuan kuan si janë pangroje qëndrore ose ngroja është shumë e dobet, dërsa nga ngrotoria shkupveri bëjnë thiri institucioneve më të larta për përndim për shkak se si që thanë nuk mund të përbalën shmimin e rritë të gazit natyror. Si pas vendimit e Komisionit e Regulator për Energetik, shmimi ngrojes qëndrore në shkup nga kimua është rritur për 14%.